अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين जमात अहमदिया यूके के जलसा सालाना का दुनिया को बड़ा इंतजार रहता है, क्योंकि जैसा कि मैंने Bota pred me padurim Gjelsa Salanan e Gjematit Musliman Ahmedia të Anglisë. Ju kam treguar edhe në Gjuman e kaluar që për shkak të kalifatit, për shkak të ndodhjes së kalifatit këtu, kjo gjelse ka marrë për masa ndërkombëtare. Po, edhe për shkak të kushteve gjeografike, shumica e botës mund të përfitojë më shumë nga programet e gjelsës së këtueshme. Edhe pse Gjermania dhe disa vende të Europës kanë të njëjtën orë ose janë afër orës së Anglisë, por prapë se prapë ora e Londrës përmendet më shumë në botë për shkak se është më e lehtë. Kjo ndoshta për arsye se Anglia ka sunduar një pjesë të madhe të botës për një kohë të gjatë. Përveç kësaj, Londra është një qendër ku lehtësisht mund të mblidhen njerëzit dhe për këtë arsye nga shumë vende mund të marrin pjesë njerëzit në këtë gjelse. Sidoqoftë, rëndësia e Gjelse Salanës së Anglisë është e qartë dhe ne dëshmuam që fundjavën e kaluar kjo gjelse me sukses ka përfunduar, alhamdulillah. Në fjalimin e gjumas që vjen fill pas gjelsës, zakonisht përmend dy tema: atë të mirënjohjes ndaj Zotit, në të cilën falenderojmë Zotin e lartësuar, po ashtu shpreh falënderime edhe ndaj vullnetarëve që kanë punuar për gjelsën. Dhe së dyti, flas edhe për mangësitë të ndryshme që hasëm gjatë gjelsës. Kjo për arsye që ne në të ardhmen t'i largojmë ato mangësi dhe t'i përmirësojmë gjërat. Për sa i përket falënderimit ndaj Zotit, këtë vit veçanërisht me bekimin e Zotit të lartësuar, në çdo vend të botës, xhamati ka
यानी हकीकी gjetur इस्लाम raste të tilla पैगाम दुनिया के कोने-कोने të में cilat xhamatit और ऐसे i तबके में mundsuan përhapjen e mesazhit të fesë islame dhe të xhamatit anin mban botës, edhe në zona ku ku më përpara duke e vështirë kjo punë, edhe në ato vende, xhamati alhamdulillah ka bërë këtë detyrë me sukses. हमने देखे Gjatë udhëtimeve të mia उनका जिक्र में दौरों के दौरान और उसके बाद के खुतबात में kemi parë se si Zoti na bekoi बहरहाल dhe gjërat që ju kam përmendur edhe gjatë fjalimeve të atyre ditëve. साल Pra, si vjet bekimet e Zotit kanë filluar me një madhështi të re, अफ्रीका में भी edhe në Europë, में भी और हिंदुस्तान में edhe në Amerikë, नजर आया po ashtu edhe këtu në Angli. और जमात अहमदिया बरतानिया के जलसे में भी हर एक ने मुशाहिदा किया Edhe në gjelse महसूस salana, किया और çdo kush इन फजलों को हासिल करने e ka ndier këtë gjë të re. हर मौका Çdo ditë na tregon alhamdulillah rrugë të reja të falënderimit. बस हमें चाहिए Kështu që ne duhet të ndjekim ato rrugë. Dhe duhet të bëhemi mirënjohjes की राहों पर चलने वाला ndaj Zotit. हर इनाम और फजल Çdo bekim dhe çdo mirësi जमात के लिए që na vjen prej Zotit duhet të na shtyjë जो नुसरत për të falendëruar atë, हमें हमेशा për të na शुक्रगुजारी për të na treguar nivelet të reja të mirënjohjes. शुक्रगुजारी की वजह से अल्लाह ताला Edhe nga kjo mirënjohje, और फजलों को pastaj ne do të trashëgojmë akoma më shumë bekime të Zotit, कि अल्लाह ताला की जो वादा है sepse është premtimi i Zotit. शुक्रगुजार बनोगे तो और Nëse falenderoni, do të merrni më shumë bekime. फरमाया लाइन Siç është ajeti, la in shakartum la azidannakum. अल्लाह ताला तो नवाजता है Allahu और नवाजने के मौके अता फरमाता है është për t'i dhënë ये इंसान dhe है जो नाशुक्री की वजह से बाज दफा अल्लाह ताला के इनामात से महरूम रह जाता है बस ये शुक्रगुजारी भी dhe nuk druan në dhënje. इंसान Është njeriu ai që për shkak të मोमिन अल्लाह ताला की करता है fatkeqësisë së tij, për shkak të veprave të tij, privohet nga bekimet e Zotit. एहतियाज है ना ही उसे किसी की मदद की Zoti, जरूरत है Zotit nuk i duhet falënderimi ना ही किसी nga njeriu. इनाम की जरूरत है Ai është krejtësisht i pavarur. शुक्रिया की जरूरत है Ati as nuk i duhet adhurimi दौलतों और ताकतों का मालिक prej robit, बस ai ka të gjitha ऐसी fuqitë. हस्ती को हमारी शुक्रगुजारी या हमारे शुक्रगुजार होने की Është një qenie e cila as pak nuk i duhet falënderimet tona. जब इंसानों Zoti, por Zoti kur jep bekimet e tij dikujt, atëherë ai shikon se si pret ai rob bekimet e tij. चले जाते हैं Në Kur'an, करीम में për shembull, në një ajet duke ju referuar Sulejmanit, thuhet, इसको इस तरह ai duke parë bekimin e Zotit tha, के फजल को देखकर कहा li yabluwani a ashkuru am akfur, wa man shakara inma yashkuru li nafsihi, wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Do me thënë, kur Hazrat Sulejmani e pa bekimin e Zotit, tha që ky bekim është ताकि वो मुझे sprov për mua, që unë a du ta njohës, apo ai që falenderon, e falenderon për veten, ndërsa ai që mohon, atëherë Zoti është i pavarur dhe साहिब इकराम है nuk ka nevojë për asnjë falënderim. जो फजल फरमाने वाला Pra, falënderimi është për të marrë më shumë bekime dhe për të mësuar virtyte të larta. आला कुल के Kështu që nëse falenderoni, ju do të merrni më shumë bekime edhe do të pajiseni me më shumë virtyte të larta. अखलाक बेहतर होंगे Por një njeri material fatkeqësisht e harron Zotin kur sheh bekimet e tij. कि वो Edhe pse më parë ati i lute, और disa herë भूल जाता है nefsi i thot ati, याद रहता है अल्लाह i gjithë ky sukses është për shkak të përpjekjeve të tua, बाज për दफा shkak të organizimit të mbar që ke bërë, कि ये सब për shkak të ekipit tënd që ke krijuar. हमारी मेहनत की वजह से हुई है Zoti thot në një vend në Kur'an, वजह से हुई है
wa qalilan min ibadihi ash-shakur. Do të thënë, ndër robërit e mi, shumë pak janë ata që tregohen mirënjohjes ndaj meje. Por besimtari i vërtet padyshim tregohet mirënjohjes. Ne Ahmedian, të cilët e pranuam edhe imamin e kohës, jemi ndër ata të cilët gjithnjë edhe duhet të jemi ndër ata të cilët gjithnjë falenderojmë Zotin. Duhet të falenderojmë atë. Bekimet e Zotit që po na bien si një shi i vrullshëm na detyrojnë të falenderojmë Zotin. Na mbështet kjo në njërin anë edhe na mbështet që ne si tërësi jemi në një xhamat i cili e falenderojmë Zotin. Për çdo bekim themi alhamdulillah. Dhe gjithmonë suksesin ja atribuojmë Zotit të lartësuar. Unë pash edhe gjatë gjelsës shumë ahmedian të sinqertë, që nga oficerët e gjelsës deri tek vullnetarët e thjesht, të gjithë shumë të emocionuar, të përlotur, shprehnin falënderimet ndaj Zotit dhe suksesin që shikonin dhe mbarësinë e punës që dëshmonin ja atribuonin Zotit të Madhërisëm. Kështu që derisa do të kemi rob të tillë mirënjohjes, deri atëherë do të vazhdojmë të shikojmë bekimet e Zotit të bien në formë shiu. Derisa gjuhët tona do të jenë të angazhuara në falënderim ndaj Zotit, duke thënë alhamdulillah me sinqeritet, derisa do të jemi në gjendje sejdë karshi bekimeve të Zotit, ne do të vazhdojmë të trashëgojmë bekimet e Tij. Pra, çdo oficer, çdo vullnetar, çdo pjesëmarrës dhe çdo ahmedian dhe të gjithë ata që kanë parë gjelsën, që kanë marrë pjesë gjelsën qoftë përmes kanalit MTA, duhet të lëvdojnë Zotin, të bëjnë sejdë duke qenë mirënjohjes të Tij. Sa më të sinqerta do të jenë sejdët tona për të falendëruar Zotin, aq më i shpejt, aq më shumë do të jenë bekimet prej Zotit. Edhe aq më i shpejt do të jetë edhe përparimi ynë. Aq më shumë edhe do të kuptojmë atributet e Zotit. Do të thellohemi në njohjen e Zotit. Kështu do të fillojë një kapitull i ri i falënderimit. Allahu thotë, robrit mirënjohjes shikojnë shenjat gjithnjë më të reja. Sot mund të themi që si xhamat shenjat e Zotit dhe bekimet e Tij i sheh vetëm xhamati musliman Ahmedia. Përndryshe, përpjekjet nga njerëzit për ta kundërshtuar xhamatin ton dhe numri i kundërshtarëve, pasuritë e tyre, mjetet e tyre, madje edhe qeverit që janë bashkë me ta, të cilat edhe njerëzit e thjesht i indoktrinojnë për të na kundërshtuar, sidomos në Pakistan. Do me thënë, kundërshtarët e xhamatit nuk lanë asnjë përpjekje pa bërë për ta zhdukur këtë xhamat. Por prap shohim që ky xhamat vazhdon të përparojë, vazhdon të shikojë bekimet e Zotit. Nëse nuk do të ishte bekimi i veçantë i Zotit për këtë xhamat, ky xhamat i vogël çfarë do të shkatërrohe, do të azgjësohe. Pra, është bekimi i Zotit i veçantë edhe i vazhdueshëm. Ai i cili e mban këtë xhamat të gjallë. Këta nuk e kuptojnë, këta të pamend nuk e kuptojnë që ky xhamat është ai që falënderon Zotin. Dhe kur bën këtë punë, tërheq më shumë bekimet e Zotit. Kur ky xhamat ngrej kokën nga sejdja, sheh bekimet e reja të Zotit dhe përsëri bie në sejdë duke lavdëruar dhe duke falënderuar Zotin e lartësuar.
Ky ishte edhe modeli I udhëheqësit ton të dashur Hazrat Muhammed sallallahu alaihi wasallam për sa I përket falënderimit ndaj Zotit. Përveç kësaj, Zoti zotron thesare të pafundme. Ai ka bekime të pafundme. Kështu që bekimet që vinë prej tij gjithashtu janë të pafundme, të cilat sot I gëzon xhamati musliman Ahmedia. Këtë vit Allahu I madhrishëm bekimet që na tregoi këtë përmend, këtë mos përmend. Ne nuk mund të plotësojmë detyrën e falënderimit. Siç thot Mesiu premtuar Islam, nga të sjell atë gjuhë që e përmbush këtë detyrë, pra detyrën e falënderimit. Pra, kjo është gjendja jonë e dobët për sa I përket falënderimit, por ne mund të përpiqemi. Dhe ne duhet të përpiqemi në mënyrë që të fitojmë akoma më shumë bekime të Zotit. Zoti na bëft që këtë temë të kemi brez pas brezi në të gjithë ahmedianët në zemrat e tyre. Edhe nëse hedhim një vështrim të shpejt mbi bekimet e Zotit që I bëri Zoti këtij xhamati, ai na detyron që ne të falenderojmë Zotin. Raportet që na vinë për suksesin e shkollave dhe spitaleve të xhamatit kudo në botë na shtyjnë të falenderojmë Zotin. Fytyrat ngazëlluese të njerëzve të sëmur që shërohen në spitalet tona në shtyjnë të falenderojmë Zotin. Diku nga shërbimet e xhamatit të varfërve u mundsohet ujë pishëm. Atëherë fytyrat e fëmijëve të varfër na shtyjnë të falenderojmë Zotin e lartësuar. Këta fëmijë 7-8 vjeç më përpara mbushnin ujë 4-5 kilometra larg shtëpisë së tyre. Por tani ata ujin e pishëm e gjenë tek dera e shtëpisë. Dhe kështu e falenderojnë xhamatin. Dhe xhamati për këtë e falenderon Allahun e lartësuar. Herë kur shohim veprimtarinë e xhamatit, atëherë ndërtimi I shtëpive të reja, xhamive të reja na shtyn ta falenderojmë Zotin. Herë kur dëgjojmë ngjarje besim nxitse të ahmedianëve për përparimin e tyre në besim, kjo na shtyn të falenderojmë Zotin. Herë kur shohim se çfarë mjetësh të përparuara Zoti I dha këtij xhamati në këtë kohë, të cilat para 20 apo 30 vitesh as nuk I imagjinonim dot. Edhe kjo na shtyn të falenderojmë Zotin. Herë ne falenderojmë Zotin e lartësuar për faktin se çdo vit ai na mundson mbjelljen e xhamatit në ndonjë shtet të ri. Dhe ne dëshmojmë dhe plotësimin e shpalljes që kishte marrë Mesiu premtuar Islam prej Zotit, që unë do të ta çoj mesazhin deri në skajet e botës. Edhe kjo na shtyn të falenderojmë Zotin. Herë kur shohim që në xhamat po antarsohen njerëz në qindra mira, për këtë bëjmë sejdë e falënderimit, duke marrë parasysh që në njërin anë kundërshtarët po bojnë sulme të stuhishme për ta zhdukur xhamatin. Por çuditërisht, po nga ata po dalin edhe njerëz, zemrat e të cilëve pikojnë dashuri ndaj xhamatit. Dhe kështu ata bashkë me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, edhe shërbëtorit të tij të vërtet I dërgojnë selevate. Asnjë mizori apo kundërshtim nuk arrin ta ndalojë të përqafojnë të vërtetën. Kishim frikë për pjesëmarrjen në xhalsa si vjet, sepse është sezoni I shkollës
edhe kishim frikë që ndoshta prindërit me fëmijët e tyre nuk do të marrin pjesë në këtë gjelse, por Allahu na bekoi. Madje mund të them në thonjza Allahu na turproi, duke thënë që keni na vlerësuar sinqeritetin e antarëve të xhamatit. Kështu që për sa gjëra të falenderojmë Zotin. Çdo vullnetar, çdo pjesëmarrës, çdo kush është mirënjohës ndaj Zotit për faktin që gjelsa ka qenë shumë i suksesshme. Disa më shkruajnë edhe më thonë gjatë takimeve që kjo gjelse ka qenë shumë më mirë në çdo aspekt se sa gjelsat e kaluara. Atëherë si është e mundur që ne të mos bëhemi rob mirënjohës të Zotit? E falenderojmë Zotin edhe për faktin që në përgjithësi çdo pjesëmarrës ka kaluar mirë në gjelsa dhe është kthyer në shtëpinë e vet shëndoshë mirë. Këto ishin vetëm disa gjëra. Nëse thellohem, nëse ju tregoj me hollësi, mund të mbushen faqet e tëra. Pra është një varg i pafund bekimesh të Zotit të madhruar, i cili na shtyn ta falenderojmë atë, i cili na mëson se si duhet ta falenderojmë atë. Kjo ishte tema e falënderimit që është për organizatorët, vullnetarët dhe për çdo pjesëmarrës që si duhet të bëhemi mirënjohës të Zotit. Por gjatë gjelsës vijon edhe një temë tjetër. Është ajo që robërit i falenderojnë robërt të tjerë të Zotit. Edhe kështu duhet të ndodhë. Kështu që i falenderojmë vullnetarët dhe vullnetarit që organizuan gjallësen. Vullnetarët punojnë në sektor të ndryshëm për organizimin e kësaj gjallëse. Një sektor mundson mysafirëve të gjallësës fjetjen. Një sektor merret me pastrimin e banjeve të tyre. Një sektor merret me transportimin e tyre. Një sektor merret me gatimin e ushqimit për ta. Një sektor merret me shpërndarjen e ushqimit. Një sektor merret me pastrimin që bëhet pas ushqimit. Një sektor kujdeset për sigurinë e mysafirëve. Organizata e të rinjve gjithmonë qëndron në gatishmëri për këtë punë. Si vjet, shumë nga figura të shquara kanë marrë pjesë në këtë gjallëse. Edhe ata, ndër ata që kanë marrë pjesë edhe herët kaluar, edhe ata kanë pohuar që si vjet gjallësa ka qenë shumë më e mirë se sa gjallësat e kaluara. Është arritur për mirësim në shumë sektor të ndryshëm. Pra, kjo është edhe shenjë e veçantë për besimtarët, që çdo hap i tyre duhet të jetë përpara. Sigurisht, në punët njerëzore nuk mund të vi përsosmëri absolute. Dhe asnjëri nuk mund të bëhet i përsosur. Përveç të dërguarit të Muhammedit të Allahut Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. लेकिन आप भी फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने मुझे दीनी मामलात में तो thot në një vend që ai më përsosi në çështjet shpirtërore. Do ti më përsosi në çështjet shpirtërore. Në ato çështje ku nuk më përsosi unë jam i dobët. Pra, hapi ynë në fakt duhet të jetë drejt përmirësimit. तो फिर हमेशा बेहतरी की तरफ हमारे कदम बढ़ते रहेंगे. Bota e sheh përpjekjet tona dhe i vlerëson dhe kujton se janë shumë të larta. Por ne duhet të kujtojmë që
लेकिन हमें एहसास होना चाहिए Kjo është की गुंजाइश e हमेशा रहती है nuk është maksimum që duhet të bëjmë. Ne duhet të bëjmë akoma më shumë. से आए हुए Një एक चीफ ने मुझे oficer, një ministër që kishte ardhur nga Gambi, जलसे का एक आर्जी इंतजाम होता ai है tha që पूरा kjo शहर बसाया जाता है është maksimum që mund të bëjë njeriu në këto rrethana. Por लेकिन हम इस बात ne nuk पर duhet të kujtojmë ashtu. उस मेहमान के शुक्रगुजार तो जरूर हैं Ne duhet ta falenderojmë Zotin që vetëm nga bekimi i tij mysafiri उसके फजल është से kthyer duke marrë mbresa लेकिन ये नहीं कह të सकते mira, për shtypje të mira. इंतहा थी जो हमने Kjo ka qenë vetëm nga bekimi i Zotit. हमारी कोशिश तो खूब से खूब तक Si की vjet तलाश में होती है और होनी चाहिए mysafirët मर्तबा që kishin ardhur nga मेहमानों को vende të tjera, तादाद ndër të cilët जमात मेहमानों की भी थी një pjesë e madhe e tyre ishte ishin ministrat e vendeve të ndryshme. Ata i kishim organizuar, जामिया अहमदिया kishim की नई इमारत भी vendosur në नई खरीदी गई है shtëpinë e re që është blerë për fakultetin e xhamatit të Anglisë. इमारत में जगह के लिहाज से भी बहुत Vendi është ky objekt është blerë para disa muajsh, edhe जो बाहर से आने वाले हैं vendi ku ndodhet कि जाके देखो ये अच्छी kjo shtëpi, जमात की प्रॉपर्टी kjo godin është shumë e bukur në mes të pyllit, por edhe vendbanimet janë afër dhe të gjithë ata që kanë qëndruar atje e kanë lavdëruar mjaft. साल जमात पर फरमाया Edhe gjatë edhe ndër mysafirët e veçantë që erdhën në këtë gjelse, unë u thash që të shkojnë dhe ta vizitojnë dhe ta shikojnë. Të gjithë e lavdëruan atë ये vend. जगह जो थी होटल के तौर पर और इसी तरह मुख्तलिफ कॉन्फ्रेंस के लिए भी इस्तेमाल होती थी Ky objekt ka qenë një hotel dhe organizoheshin konferenca të ndryshme në këtë objekt më përpara. Kështu që kur e blevëm këtë objekt, ky na shërbeu mjaft mirë और इंतजाम और जगह की बड़ी तारीफ për qëllimet tona të qëndrimit të mysafirëve gjatë gjelsës. मुझे ये भी कहा Ata mysafirë që kanë qëndruar atje, kur më takuan mua, më thanë që edhe gjatë shërbimit atje në objekt, edhe gjatë gjelsës, qoftë fëmijë, qoftë i madh और खुशमिजाज që ishte vullnetar, se cili prej tyre kishte një sinqeritet të veçantë, një buzëqeshje इन मेहमानों e cila ishte vetëm për hir të Zotit. कि उन्होंने Pra, të gjithë ata i falenderojnë vullnetarët. कमजोरियां तो होती हैं Vullnetarët edhe gjithashtu duhet të falenderojnë pjesëmarrësit, sepse ata ju kanë parë vetëm अपने të mirat, का nuk ju kanë vënë re dobësitë. Kështu që edhe kjo është कि इंतहाई जज्बात के साथ इजहार mirësia e tyre. हमेशा की तरह गैर जमात मेहमान हमारे Si gjithmonë, जलसा के माहौल mysafirët që vinë marrin përshtypje të mira nga shërbimet e xhamatit, shërbimet e anëtarëve të xhamatit. Edhe si vjet, kështu ndodhi. अल्लाह ताला का Për këtë unë falenderoj vullnetarët personalisht, edhe çdo ahmedian i them që ata të falenderojnë vullnetarët. कारकुनान का भी शुक्रिया Po ashtu, हर शाम ने जलसा pra करना चाहिए ata duhet i falenderojnë vullnetarët sepse ata kanë punuar ditën dhe natën इस जलसे के për të organizuar sa më mirë, sa më mbar këtë gjelse. ताला इन सब Po ashtu, në përgjithësi, इसी तरह अमूमी तौर पर organizatorët duhet të falenderojnë çdo pjesëmarrës të gjelsës, इंतजामिया को हर शाम ने जलसा का भी sepse शुक्रगुजार होना चाहिए ata kanë marrë pjesë në këtë gjelse जलसे के për मकसद të përfituar और कारकुनान और इंतजामिया nga से ताउन किया nga qëllimet që e kësaj gjelse. सारा निजाम खूबसूरती Dhe ata kanë bashkëpunuar me ju për këtë qëllim. चलता रहे Vetëm atëherë kjo gjelse, alhamdulillah, ka arritur të zhvillohet sa më mbar. जिन बातों की Si vjet अमूमी तारीफ की है për nga pastërtia खानों वगैरह në banje, सफाई का बेहतरीन organizimi ka qenë mjaft उस i mirë. में गर्म पानी की सूरत भी मुझे अक्सर ने लिखा Veç kësaj, अच्छी थी जिससे në çdo banje uji
i nxehtë ishte i mjaftueshëm dhe nuk kishte asnjë ankesë, madje të gjithë e lavdëruan edhe këtë. Më përpara, kur gjelsa mbahe edhe gjatë verës, prap njerëzit ankoheshin që uji i nxehtë mbaronte shpejt, por si vjet, edhe pse ishte pak e freskët koha, por askush nuk u ankua për këtë. Alhamdulillah. Së dyti, në gjelsaga edhe sistemi i zërit ishte mjaft i mirë. Sistemi i zërit, sistemi i fonisë duhet të jetë shumë i mirë. Kjo ka rëndësi shumë të madhe. Nëse ky sistem nuk është i mirë, atëherë gjithë qëllimi i gjelsës humbet. Sepse njerëzit vinë këtu për të dëgjuar fjalën e Allahut, fjalët e të dërguarit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nëse nuk do të realizohet ky qëllim, atëherë këtu do të jetë vetëm si një koncert. Nga çadra e burrave në përgjithësi nuk më ardhur ndonjë ankesë deri tani për problemin e fonisë. Po ashtu edhe nga çadra e grave. Por në këtë të fundit, pra në çadrën e grave, kur kam shkuar vet, kam vënë re që zëri nuk ishte mirë në podium. Unë për veten nuk kam arritur të dëgjoj fare recitimin e Kuranit dhe të ilahis. Organizatorët duhet të kenë parasysh këtë gjë në të ardhmen. Po ashtu, edhe nga podiumi i burrave, më ka ardhur një ankesë që në podium zëri nuk ishte ashtu siç duhet. Por ankuesi shtoi që ndoshta e kishin fajin veshjet e tij. Por mendoj që nuk ishte ashtu. Në podium me të vërtetë zëri mund të përmirësohej. Nëse përpjekjet bëhen në maksimum për të quar zërin në gjithë shatoren dhe jashtë saj, atëherë edhe në podium duhet të kemi zërin të qartë. Nëse nuk e bëni këtë, atëherë përfaqësuesit që vinë nga vendet e ndryshme që ulen në podium, pra 250 apo 300 njerëz, mos i mbani ata në podium. Ata le të ulen para podiumit për të dëgjuar sa më mirë programet e gjallësës. Po ashtu, në çadrën e grave me fëmijë, në çadrën e grave me fëmijë, gjithashtu duhet të ketë mirë sistemin e fonisë, ose të paktën në një zonë të saj, zëri duhet të vijë i qartë, në mënyrë që ato nëna që dëshirojnë të dëgjojnë programe, të dëgjojnë mirë. Përgjithsisht vijnë ankesa që në çadrën e tyre nuk dëgjohet mirë, qoftë për shkak të zhurmës së fëmijëve. Nëse ka nevojë të marrim një ndihmë më profesionale, duhet ta marrim. Me qëra fjala për sistemin e fonisë, dua të shtoj edhe këtë gjë. Gjatë gjelsës së lanës së Kanadas, antarëve të xhamatit u kisha tërhequr vëretjen për këtë tëmet, sepse ata kishin shumë keq sistemin e fonisë. Më pas ata kishin festuar Bajramin po në atë sallë ku kishin mbajtur edhe gjallësën. Dhe sipas letrave që mora, ata e kanë përmirësuar mjaft mirë këtë gjë. Madje 90 apo 95% i këtij problemi është zhdukur. Vetëm sepse u është tërhequr vëmendja, ata alhamdulillah punuan tani me profesionalistët të ndryshëm dhe e përmirësuan këtë gabim. Pra zëri duhet të jetë i qartë. Kur nuk mund të bëjmë kompromis me këtë. Edhe një defekt të vogël nuk mund të tolerohet. Duhet ta ndreqim atë. Ju tregova për Kanadan sepse 2 herë u kisha tërhequr vëretjen dhe xhamati atje ishte i shqetësuar. Prandaj tani ata që e kanë përmirësuar gabimin meritojnë të lëvdohen. Edhe sektori i ushqimit në përgjithësi ka qenë shumë i mirë. Por vetëm disa herë, sipas njoftimeve që kam marrë, shpërndarja e ushqimit u vonua. Oficeri i gjelsës duhet të hetojë që pse ishte vonuar shpërndarja e gjelsës. Nëse ata kanë ushqim, ata do të shpërndanin me njëherë, por kam përshtypje që nuk ushqimi ishte vonuar nga kuzhina. Pra, në fakt, edhe vullnetarët që shpërndajnë ushqim, nga njëherë turpërohen kur nuk kanë ushqim, sepse mysafirët
janë gati për bukë edhe në dorë nëse nuk ka ushqim, atëherë detyrimisht ata do të turpërohen. Po ashtu nga çadra e ushqimit nuk ka marrë ndonjë ankesë tjetër, por një ditë unë vetë shkova për ta kontrolluar dhe pash që atje njerëzit për shkak të se ishin ngushtë mezi hanin. Ishin shumë ngushtë sepse hapësira ishte e vogël. Në këtë rast edhe rrobat mund të bëhen pis, edhe turprohesh dhe skrijohet një situatë e pakëndshme. Herën tjetër çadra e ushqimit duhet të jetë më e madhe. Nuk na duhet kursimi që shkakton shqetësimin e mysafirëve. As nuk duhet ta bëjmë kursimin e tillë. Nga gratë raporti është i kënaqshëm, por për ushqimin atje më erdhën ankesa që janë bërë shtrëngime të panevojshme dhe të pahishme me mysafirë të huaj, sidomos gjatë gostisë që ishte shtruar nga zyra e misionit ndërkombëtar. Në një mysafir që kishte ardhur nga Singapuri, një mysafire që kishte ardhur nga Singapuri, e cila sapo kishte ardhur dhe kishte valigje me vete, ajo nuk është trajtuar mirë. Ajo mund të trajtohej edhe butësisht. Nëse donit ta ndalonit të hynte ajo, atëherë për këtë kishit edhe mënyra të tjera. Pra, gjërat e tilla duhet i trajtoni butësisht. Sidoqoftë, në këtë rast, më shumë fajin e ka zyra e misionit se sa vullnetarët e xhelsës. Prandaj, ata duhet i kërkojnë falje edhe asaj, edhe Zotit të Madhërisëm. Tek arabët dhe tek të huajt tjerë, domethënë ata që ishin nga Indonezia, Singapuri, vendet afrikane, edhe nga vendet që flisnin gjuhë të huaja, zakonisht kemi problemin e gjuhës. Prandaj ne duhet të kemi shumë kujdes me ta. Një tjetër ankesë që më përpara bëhej shumë, por si vjet është shumë pak, që disa gra kur sjellin fëmijët e tyre në çadrën kryesore të grave, atëherë në vend që ato gra të ndalohen, organizatorët fëmijët i nxjerrin jashtë. Kjo mënyrë është shumë e gabuar. Nuk duhet t'i friksoni fëmijët në këtë mënyrë, se ata mund të pësojnë në një traumë kur largohen nga nënat e tyre. Ose mund të krijoni neveri tek ata ndaj xhelsës. Nëse rastësisht hyn fëmijë të moshës 5 apo 6 vjeçare, atëherë nuk besoj të ketë ndonjë problem, sepse fëmijët e kësaj moshe zakonisht nuk bëjnë zhurmë. Ata mund të qetësohen nga nënat e tyre, sidomos nëse janë vajzat, ato tregohen shumë të buta. Sidoqoftë, nëse dëgjoni zhurmë nga ata, atëherë nënave duhet të thoni që ato të dalin jashtë me fëmijët e tyre, por fëmijët asesi nuk duhet të shtrëngohen nga vullnetarët. Në çdo rrethan, në çdo vend, ne duhet të shfaqim virtytet e larta. Të gjithë sektorët të hetojnë për problemet e tyre, t'i shënojnë ato në librin e kuq dhe në të ardhmen të marrin masa për t'i ndrequr, për t'i rregulluar ato, sepse nganjëherë këto gjëra të vogla edhe mund të shkatrojnë një punë shumë të madhe. Nëse duam të përparojmë, atëherë duhet të mendojmë me shumë seriozitet për këto gjëra. Edhe patjetër duhet të përparojmë. Kështu që organizatorët duhet të shikojnë me thellësi të gjitha çështjet. Me bekimin e Zotit, letrat që po marr nga ahmadianët e të gjitha vendeve të botës, ata u janë shumë i njohës vullnetarëve të kanalit MTA, pra MTA, sepse faltyre ata morën pjesë edhe në Xhelsë Salanën dhe ndoqën të gjitha programet e saj. Madje më thanë që gjatë pauzave janë transmetuar disa dokumentar
edhe për ato dokumentaret më kanë shkruar njerëz që ishin të një niveli shumë të lartë edhe shumë informatike. Unë personalisht nuk I kam parë ato, por do t'i shikoje, sepse më kanë thënë se ishin shumë të mira. Allahu u shpërblef sepse ata u shpërblef gjithë vullnetarëve të MTA, sepse ata janë përpjekur për t'i mbajtur në linje të gjithë ahmedianët e botës gjatë Xhelses Salanës. Edhe MTA arabishtja gjithashtu ka treguar një progres shumë të lartë. Si vjetë e zgjeruam MTA-n edhe me internetin. Sipas raporteve, më shumë se 300.000 njerëz kanë parë kanalin ton përmes internetit. Kështu që në përgjithësi pam bekime dhe favore të panumërta të Zotit të lartësuar. Këto I kanë ndjerë edhe pjesëmarrësit, edhe ata që kanë ndjekur Xhelsen përmes MTA-s. Allahu I shtoft këto bekime gjithnjë më shumë dhe na bëj të tillë që të falenderojmë atë me sinqeritet të plotë. Këto bekime të jenë me ne përgjithmonë dhe Xhelsa e ardhshme të jetë akoma më bekim sjellëse. Këto ditë ka nevojë të lutemi shumë edhe për botën islame. Po sellohet një hendek shumë I thellë, po sellohet një hendek që edhe për shkak të veprimeve të tyre të gabuara, për shkak të interesave të tyre, por edhe për shkak të intrigave të kundërshtarëve të Islamit, e gjymtojnë umetin gjithnjë më tepër dhe nuk po I kuptojnë se çfarë po bëjnë. Qëllimish krijohen raste provokuese pas të cilave muslimanët duke reaguar në mënyrë të gabuar sjellin akoma më shumë shqetësime vetes së tyre. Allahu I mbrojt, Allahu I udhëzoft, lutuni shumë, Allahu I dhënë mend umetit musliman që ata të ndjekin mësimin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pas namazit të xumas kemi disa gjenaze që do t'ju udhëheq. Njëra është e pranishme këtu, që është e Malik Muhammad Azam sahibit, që ishte ish mësues I shkollës Talimul Islam. Këto ditë ishte vendosur këtu në Sheffield, pra në Angli. Ai ka ndruar jetë në moshën 73 vjeçare. Ishte bërë ahmedian në vitin 1960 pas shumë hulumtimesh. Pas bejtit u vendos në Rabwa dhe vetëm për t'i qenë afër xhamatit. Ka qenë në shumë detyra të xhamatit, ishte shumë I sinqert, edhe deri në vitet e fundit ka shërbuar xhamatit si sekretari I vasiatit. Nëna dhe vllai I tij ishin bërë ahmedian, gjithashtu nga përpjekjet e tij. Ai kishte shumë dëshirë të bëjë tabligh, pra të përhap xhamatin tek njerëz të ndryshëm. Bëri shumë përpjekje pra në këtë drejtim, edhe madje edhe gjeti frutat e përpjekjeve të tij. Dhe jo vetëm kaq, por për shkak të përpjekjeve në këtë drejtim në Pakistan janë bërë padi nga hoxhallarët kundër tij. Ishte shumë I ditur I librave të Mesihut Premtull Islam, edhe me kalifatin kishte dashuri të veçantë. Ai la pas 3 djem dhe 2 vajza. Një vllai I tij është misionar I xhamatit. Gjenazja e dytë është e Muhammad Nawaz sahibit, që do të falim në mungesë, I cili ishte I biri I Ahmed Ali sahibit. Babai I tij, pra Ahmed Ali sahibi bëri bejt në vitin 1950. Ai, pra babai I tij ka qenë shumë I sinqert, edhe ndërsa djali gjithashtu ishte ahmedian I sinqert dhe ishte polic dhe punonte në Karachi. Ditët e fundit kur po kthehe nga rajoni I policisë,
dy njerëz të panjohur erdhën në motociklet dhe qelluan për vdekje me armë zjarri dhe kështu ai ra dëshmor. Shkaku ka qenë sepse ishte Ahmedian. Allahu zën durim antarëve të familjes së tij. Bashkëpunëtorët e tij rrëfejnë se ishte shumë i sinqert edhe në punë. Ai la pas gruan, 2 djem dhe 3 vajza. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet. Allah Taala मरहूम के से मग़फ़िरत और रहम का सलूक फरमाए और दर्जात बुलंद करे। तीसरा जनाजा गायब है जो मुकरमा Gjenazja e tretë është e Merieme Koriapa sahibas, që ishte kryetare e grave ahmediane të Gambias. Ka qenë kryetare nga shumë vite dhe ka punuar shumë për xhamatin. Pas mesnatës së 8 gushtit ka ndruar jetë. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ne jemi të Zotit dhe tek ai do të kthehemi. Ishte shtruar në spital nga disa ditë dhe nuk e mori veten. Ajo ishte bashkëshortja e Ali Amba sahibit, pra ish amirit të xhamatit musliman Ahmedia të Gambias. Ajo ka qenë kryetare e grave të xhamatit për 13 vite me radhë. Ishte shumë e përkushtuar dhe gratë i organizoi mjaft mirë, organizoi gjallësat atje, ijtimate grave, ishte shumë e thjeshtë, shumë punëtore, gjithmonë përpiqej që gratë e xhamatit të tij, pra Ahmedianet e xhamatit të tij të bëjnë sakrifica, edhe vetë bënte sakrifica, siç u tregova që 2 gjenazet e fundit nuk janë të pranishme, ndërsa ajo e para është e pranishme. Pas gjenazës unë do të zbres poshtë ku ndodhet gjenazja. Ju le të qëndroni këtu në xhami dhe të falni namazin e gjenazës bashkë me mua. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.